është në transmitim të drejtë për drejtëri, flasim për çështjen Partizani pas komunikimit të akuzës për zotin Berisha, më pas te Amar Burmaltezi, sot i komunikohet të njëjtë akuzë edhe biznesmenit Fatmir Bektashi. Unë do të lidhem me kolegun Igli Çelmeta, i cili do të na përcjellë informacionet më të fundit live nga SPAK. Apo jo, përshëndetje Igli. Përshëndetje Ola. Kur ditën e djeshme SPAK mori zyrtarisht të pandehur ish kryeministrin Sali Berisha dhe dhëndrin e tij Amar Burmaltezi, po ashtu i komunikoi zyrtarisht akuzat për korrupsion pasiv. Ditën e sotme SPAK ka vijuar thirrjen në prokurinë e posaçme të personave të tjerë të pandehur lidhur me çështjen e privatizimit të ish kompleksit të klubit Partizani. Ditën e sotme në SPAK u paraqit biznesmeni Fatmir Bektashi, i cili u komunikua zyrtarisht akuza për korrupsion dhe pastrim parash lidhur me privatizimin e ish kompleksit të klubit Partizani. Po ashtu, për herë të parë, sot në SPAK është paraqitur edhe shtetasi Gjimi Begeja, të cilit ju komunikua zyrtarisht akuza për pastrim parash për lidhur me çështjen e klubit Partizani. Shtetasi Gjimi Begeja ju komunikua zyrtarisht akuza për pastrim parash. Ky person nuk është shtitur më parë nga SPAK, por ka qenë mbajtur nën hetim nga prokuroria e posaçme lidhur me këtë çështje dhe nuk ka një masë sigurie për këtë të fundit. Kujtojmë faktin që për ndërtuesin Fatmir Bektashi, ai ka masën e sigurisë detyrim paraqitje, masë sigurie të cilën e ka zbatuar që nga tetori i vitit 2023, kur prokuroria e posaçme dhe gjykata e posaçme miratuan pra masat arrest me burg për Amar Burmaltezin, detyrim paraqitje për ish kryeministrin Berisha dhe detyrim paraqitje për ndërtuesin Fatmir Bektashi, ndërsa për shtetasin tjetër Gjimi Begeja, të cilit i është komunikuar sot zyrtarisht akuza, nuk ka pasur një masë më parë. Kujtojmë që më vonë, rreth një muaj më vonë, në 21 nëntor të vitit 2023, Amar Burmaltezi ju zbut masa e sigurisë ndonë në masën arresti shtëpiak, ndërsa ish kryeministri Berisha nuk e zbatoj masën detyrim paraqitje dhe në 30 nëntor të vitit 2023 ju vendos masa e arresti shtëpiak. Më pas, rreth 23 ditë më vonë, pra në datën 23 janar, Berisha u thirë për herë të parë në SPAK, ku dha deklarimet e ti dhe u pyet për këtë çështje dhe thirrja e dytë në SPAK ishte ditën e djeshme ku ju komunikua zyrtarisht akuza për korrupsion dhe u morë zyrtarisht i pandehur nga prokuroria e posaçme lidhur me këtë çështje. Pra, kemi 4 persona të cilët zyrtarisht janë marrë të pandehur nga prokuroria e posaçme lidhur me çështjen e privatizimit të ish kompleksit të klubit Partizani. Kemi ish kryeministin dhe kremën aktual të Partisë Demokratike, zotin Sali Berisha, që akuzohet për korrupsion. Kemi të pandehur Amar Burmaltezin, dhëndrin e tij, që akuzohet për korrupsion dhe pastrim parash, po ashtu dhe ndërtuesin Fatmir Bektashi, që akuzohet për korrupsion aktiv dhe pastrim parash, dhe shtetasin Gjimi Begeja, që akuzohet për pastrim parash. Mbyllja finale e hetimeve lidhur me çështjen e privatizimit të ish kompleksit të klubit Partizani është data 2 tetor, por hetimet vijojnë dhe burimime nga prokuroria e posaçme bëjmë dije se ka dhe hetim pasuror për ish kryeministrin Berisha dhe dhëndrin e tij Amar Burmaltezi. Do të shihet deri në momentin kur do mbarojnë zyrtarisht hetimet, nëse hetimi pasuror do ndahet në një dosje në një fraksion veçëm apo do jetë pjesë e plotë e dosjes së çështjes së klubit Partizani. E qartë, faleminderit Igli. Faleminderit juve. Ky ishte lajmi i fundit.